Flasim tani për situatën e Covid në disa shtetet e Europës dhe për fatë mirë kemi një mike shumë të dashur, Migena Bushati, e cila aktualisht ndodhet në Spanjë. Përshëndetje dashur. Mirëmëngjes. Përshëndetje Alma. Migena, ti je larguar Shqipërisë për disa kohësh tashmë dhe ke ndërtuar jetën tënde në Norvegji, mos gabojem. Në Oslo, përkatësisht. Në Oslo. U bë sa kohë? U bë më tepër se një vit e gjysmë, pothuajse dy vite. Në periudhën e një tranzicioni të madh, qoftë për të ndërtuar jetën apo për gjetur një vend pune, ti zgjodhe që të largohesh Shqipërisë, por aktualisht je në Spanjë. Aktualisht ndodhemi në Spanjë me bashortin dhe me djalin e vogël. Është vetëm 3 muaj që gjysmë, kështu që unë jam një mamë e re. Jemi larguar pak, le të themi, të ftohtit të Norvegjisë dhe kemi ardhur në Spanjë për pushime. Për pushime. Ishte e vështirë të udhëtoje drejt Spanjës për të pushuar në një periudhë që duket sikur Europa, të paktën me çfarë thon shifrat dhe çfarë lajmërohet nga qeveria. Mm-hmm. Përkatëse kemi të bëjmë një val të katërt të COVID-19. Unë mund të them që nuk ishte shumë e vështirë për personat që janë të vaksinuar, nuk është e vështirë dhe rregullat ishin në faqet e tyre përkatëse, le të themi, në Spanjë dhe në Norvegji, ishin rregullat ishin shumë të qarta. Duhej vetëm t'i ndiqe, le të themi, por për gjithë ato që kanë marrë të dyja dozat e vaksinës, udhimi ishte mjaft i lehtë, le të themi. E dashur, nëse bëjmë një krahasim me Norvegjin edhe me rregullat që ke gjetur në Spanjë, a ndryshojnë shumë nga njëra tjetra, sigurisht edhe sipas situatës së kohës? Po. Në secili nga shtetet. Do thoya që ka ndryshime. Do flisja së pari mbase diçka shkurtimisht për rregullat e Norvegjisë. Në Norvegji nuk është në asnjë vend, nuk është prej shumë kohësh, nuk është me detyrim maska. Ndërkohë në Spanjë, sa po hymë në aeroport, por edhe më tej, le të themi në supermarkete, në dyqane, pra ku janë vendet të mbyllura, maska është e detyrueshme. Ka vështirësi? Është një ndryshim rrënjësor, le të themi. A ka vështirësi, Migena, tek marrja shërbimeve pas, po themi të shkosh në një supermarket, të shkosh të blesh një veshje të caktuar? Jo, do thoja që jeta është krejtësisht normale, si më përpara, por me rregullat e caktuara të këtij vendi. Ndërkohë në Oslo do thoja ka një njerëzit janë alma më të personalisht ka një ndërgjegje personale shumë më të lartë, siç janë vendet skandinave. Pra shteti është një rregullator shumë i mirë, do thoja. Dhe njerëzit janë shumë të ndërgjegjshëm, pra nëse ky është një rregull, duhet ndjekur dhe nuk ka sa i përket largësisë, po themi, nga një person tek tjetri, largësia që duhet mbajtur, të gjithë, do thoja, të gjithë e kanë shumë në vëmendje dhe të gjithë kanë një largësi të caktuar nga njëri tjetri. Po çfarë mund të themi, Migena, edhe për Suedin? Suedin, përpara se të nisëshim për Spanjë, në fakt, kaluam një fundjavë në Suedi. Dhe edhe një herë, do theksoj për personat që janë të vaksinuar, të gjithë udhëtimet hyrje të daljet në Norvegji janë shumë e lehtë udhëtimi, pra lëvizja. Është një lëvizje lirë, le të themi, sigurisht, mbas të rregullave. Por në Suedi ishte pothuajse të njëjtat rregulla si në Oslo, si në Norvegji, do thoja. Vendet skandinave pothuajse është e njëjta situatë, le të themi, jo sa i përket rasteve apo numrit të vdekjeve, por për sa i përket rregullave. Nëse nuk ke vaksinimin, dy dozat, le të themi, duhet testi për të parë nëse je pozitiv ose negativ. Por le të themi që deri diku është rikthyer një jetë normale. Unë mund të flas për Norvegjin, për Oslon, ku shumica popullsisë, sa i përket 65 e sipër, patjetër 90% e tyre është vaksinuar, sa i përket 18 deri në 65 vjeç, është më tepër se 70% e popullsisë e vaksinuar. Tani po mendohet autoritetet përkatëse po mendojnë që të jepet një dozë tretë vetëm për moshën mbi 65 vjeç dhe po mendohet që të ketë një vaksinimi dhe për moshën nga 12 deri në 18 vjeç. Po mendohet, asgjë e vendosur. Në vende të ndryshme të Europës, në fakt në ditët e fundit ne kemi parë se po mendohet edhe për një karantinë për personat të cilët ende nuk janë vaksinuar. A do të aplikohet e njëjta gjë edhe në Oslo?
Në Oslo, po të hysh në autoritetet, pra në website-et zyrtare të disa, siç është Ministria Shëndetësisë për shembull, ose siç janë disa autoritete shëndetësore, aty të tregojnë se cilat vende nga Evropa janë red zone, le të themi, pra me rrezikshmëri të lartë, le të themi, ku Shqipëria për shembull është një ndër ato vende, fatkeqësisht, sepse unë doja të udhtoja drejt Shqipërisë, të takoja ta fëmijët mi, por ishte pamundur pasi dilte zonë e kuqe. Pra, është e ndar Alma, kushdo që do të udhtoj duhet të shikoj një hartë të tillë, le të themi, nëse është purple, red, pra janë gjithë të ngjyrat, vetëm nëse është green, nuk është me detyrim karantina, për ndryshe duhet bërë karantinë. Ndërkohë, përsa i përket... Lasim për persone që nuk kanë vaksinen, dhe t'jemi të sakt. Dashur, përsa i përket vaksinës, a ka patur hezitim në fillimet e në momentin që dollën dy dozat e parë të vaksinës për të bërë, sepse në vende ndryshme të Europës ne patëm edhe protesta vazhdimisht. Patjetër që po, Alma, patjetër që po, dhe ka akoma njerëz që nuk e kanë marrë vaksinën, edhe pse le të themi numri është shumë i vogël në raport me ato që e kanë marrë vaksinën dhe vazhdojnë të marrin vaksinën. Unë do thoja në fakt njerëzit kanë qenë shumë të gëzuar që po i ofrohet një shërbim i tillë, do thoja, dhe mund të them me bindje që kanë shkuar të gëzuar. Pse? Unë do thoja sepse i populli, le të themi, ose qytetarët i besojnë shumë të gjithë rregullave, të gjithë iniciativave që shteti merr. Migina, gjithashtu doja të flisnim edhe për ata që kundërshtojnë vaksinën dhe nuk kanë zgjedhur që të kenë pikërisht Green Pass për çdo shëndet që mund të marrin jetën e përditshme. Unë besoj se kanë shumë të tillë edhe në Norvegji, Suedi apo Spanjë. Çfarë ndodh me këtë grup njerëzish? Këta privohen nga shërbimet që duhet marrin, veçohen nga shoqëria? Për momentin jo, Alma. Por mendojnë, madje po dëgjoja edhe lajmet e fundit këtu nga Spanja për Norvegjin. Shteti po mendon, po themi autoritet përkatëse, po mendojnë që të ketë për personat që kanë marrë vaksinën, dozat e vaksinës, po mendojnë të ketë një pasaport, si që është pasaporta që lëvizim, po themi nga një shtet në shtetin tjetër, me kush ka vaksinën, po mendoj të ketë një pasaport për të hyrë në vendet publike për personat që e kanë marrë. Për ato që se kanë marrë, po mendoj që do jetë, le të themi, pak më e vështirë. Pra marrja shërbimeve do të jetë pak më e vështirë. Me fjalë të tjera, ndoshta është edhe një është një shtys, le të themi, që edhe për pjesën e mbetur duhet marr vaksina. Ndërkohë, autoritetet norvegjeze e mendojnë si diçka mas, le të themi, pra që duhet me domosdoshmëri marrja e vaksinës. Ndërkohë, në ato vendet të cilat ju keni vizituar deri në këto momente në Spanjë, çfarë keni vënë re për rregullat për turistët që vizitojnë? Unë do thoja, Alma, edhe në vendin ku ne po rrim për momentin ka turista, mendoj që gjithë duhet jenë të vaksinuar, por duhen parë edhe në Spanjë, edhe në Norvegji, edhe në Suedi, ndryshojnë nga dita në ditë rregullat. Pra duhet njerëzit për të gjithë ato që duan të udhtojnë, do thoja që duhet hapur faqet përkatëse në website për të parë se cilat janë rregullat, sepse po ndryshojnë, ashtu siç po ndryshojnë edhe në Norvegji. Duhet theksuar se po vjen, nuk mund thoja një val, ndoshta, por numri është rritur gojalma dhe e gjitha vjen si pasojë studente e këtyre grup moshave, le të themi, nga 12 deri në 18, të cilët janë jo të vaksinuar. Gjithashtu, Migina, do doja të flisnim edhe për atë që është quajtur si diskriminimi i atyre që kanë zgjedhur të mos vaksinohen. Është folur shpeshherë në Parlamentin Evropian që pikërisht ky grup njerëzish që nuk do të vaksinohen për zgjedhjen e tyre personale apo për arsye shëndetësore, nuk duhet të diskriminohen nga shërbimet që marrin, nga stili i jetës që bëjnë, apo qoftë edhe nga aksesi që kanë për gjërat e domosdoshme në të përditshmen e tyre. Dhe për këtë, në fakt doja ta pyesja edhe Migenën, për
për të kuptuar nëse ka një lloj diskriminimi për sa i përket këtyre njerëzve që kanë zgjedhur edhe pse po shtyhen me politika të ndryshme për t'u vaksinuar për një dozë të parë, të dytë, të tretë apo të katërt, vazhdojnë të mendojnë që nuk duan të vaksinohen. Për këta njerëz, a ka diskriminim nga shoqëria së pari migena në komunitetin tuaj? Ne dim shumë mirë që është një komunitet i cili është emancipuar, që vlerëson shëndetin, kujdeset ndryshe nga çfarë ndodh në Shqipëri, por në këtë rast kemi të bëjmë edhe me një zgjedhje të lirë. Patjetër, deri tani Alma zgjedhja ka qenë e lirë, le të themi. Për secilin është ofruar falas nga shteti, por ka qenë fakultative, le të themi. Unë nuk di të them për në vazhdim, por për momentin nuk ka diskriminime të tilla sepse vesh si shtet nuk para. Pas për atë rast të Migena që ju keni një komshi në lagjen tuaj dhe po marr një shembull shumë të thjeshtë që nuk zgjedh të vaksinohet, çfarë ndodh në komunitet? A e veçoni atë apo e shikoni të barabartë si të tjerët? E shikojmë të barabartë, por duke marr masat, por unë duhet të theksoj diçka. Ai person që nuk ka marr vaksinën, Alma, është gjithmonë i kujdesshëm dhe ka gjithmonë në vëmendje, le të themi, pra një ndërgjegjësim personal për personat e tjerë. Pra nuk do ishte nga ana ime ndoshta, por vetë personi që nuk ka marrë vaksinën, atë janë të ndërgjegjshëm që le të themi është një pakicë, unë dua ta theksoj këtë, është një pakicë në Norvegji që nuk e ka marrë vaksinën. Migena, edhe një pyetje të fundit nga ana ime, unë doja të dija për sa i përket fëmijëve atje në Oslo, sepse ka patur diskutime kontroversiale në fakt për sa i përket vaksinës për ta. A e kanë pranuar më njëherë idenë se fëmijët në 12 vjeç dhe ata 12 deri në 15 duhet të vaksinohen? Tani po mendohet dhe po flitet, asgjë në zbatim akoma, tani po flitet për 12 deri në 18. Sa i përket 0 deri në 12, jo, nuk është folur. Nuk është diskutuar ende. Dhe një pyetje të fundit për të mbyllur këtë bisedë së bashku, Migen, nga jashtë nga një shtet, po themi si Suedia dhe Norvegjia, si duket Shqipëria për mënyrën se si po e përballon të paktën pandeminë në këtë vjushmëri të saj dhe me një datë papërcaktuar që ne mund themi që e lan pas krave? Unë do thoja pikë pari, ka një ndryshim sa e përket edhe llojit nga fillimi, po themi, me sa më kanë informuar të afërmit të mi, atje është përdorur AstraZeneca, nëse nuk jam gabim, nuk e di. Janë përdorur disa lloje vaksinash, duke nisur shumë nga vaksina kineze, por vazhduan pas me Pfizer dhe AstraZeneca. Ndërkohë në Norvegji ka qenë e ndaluar që në fillim dhe nuk është përdorur, le të themi, dhe të gjithë personat kanë marrë ose Moderna ose Pfizer. Dhe ishte madje me pyetje cilën dëshiron, le të themi, kur të telefononin dhe t'i lije një takim për vaksinën, ishte nëse dëshironi Moderna, vaksinën Moderna apo Pfizer. Pra ka qenë në zgjedhjen tuaj? Absolutisht, po. Janë dy shtete, Alma, shumë të ndryshme, me politika të ndryshme, por unë me qenë se e dua shumë Shqipërinë dhe më ka marrë shumë. E dim dhe që rëndën dhe për tjetuar në Shqipëri. Po, do thoja që shpresoj që të bëhet më mira edhe të ketë politikat apo regullat apo ligjet të jenë lehtësuese për njerëzit. Edhe sa i përket vaksinës, të gjitha rregullat që do ndërmerren në vazhdim, po themi, për qytetarët e Shqipërisë. Uroj të bëhet më e mira. Mirë, Migena, të falenderojmë shumë për kohën tënde, për mendimin tënd për dhe gjithë informacionin që na dhe në këto minuta. Faleminderit që ishe me ne. Faleminderit.